Miqë nderuar dhe mirë se takohemi në emisionin sportiv të së dielës Arena. Të mërkurën do të mbahet kuvendi zgjedhor i Komitetit Olimpik të Kosovës, ku për postën e të parit në kokë do të konkurrojnë dy kandidat, presidenti i anëshëm Besim Hasani dhe Jeton Beqiri, gjyqtar ndërkombëtar i Pingpongut. Pikërisht Jeton Beqiri kam sonde të ftuar në studio, derisa Besim Hasani për kundër thirrje të vazhdueshme që nga dita e djeshme nuk gjeti të paktën një arsyetim për të mos qenë sonte i praneshëm në studion e Arenës. Gjatë 90 minuta do të mund të ndiqni po ashtu golat dhe asistet e futbollistëve legjionar në Arenën ndërkombëtare, derisa nga ndeshja ndërkombëtare të zhvilluara dje dhe sot veçohet fitoria e Real Madridit në finalin e Kupës së Botës për klube. Do të rikthehemi mysafirit ku do ta prezantoj së pari Jeton Beqirin, që vjen nga Federata e Pingpongut e Kosovës për kaqësisht ndarja e drejtësisë pra një gjyqtar ndërkombëtar. Mirëmbrëma, mirësevgjetje. Mirë mbrëma, kusim, faleminderit për ftesën. Keni hyrë garës për president të Komitetit Olimpik të Kosovës. Po, ashtu është, tashmë është formale kushtrim. Ne si Federatë e Pingpongut, qysh në 10 vitit kaluar, vitit 2015, kem bërë një njoftim publik që si pas gjasave, unë do jem personi i nominuar nga Federata e Pingpongut të Kosovës që t'i hyrë kësaj gare. Pra, ka një vetë që sinoni këtë postë? Që një vit është bërë publike, ndërsa formalisht këtë e kemi formalizuar në kadrë të bordit të Federatës e Pingpongut, thuaj se rreth një javë apo 10 ditë para nominimeve formale pranë Komisionit Zgjedhor në Komitetin Olimpik të Kosovës. Dëshojmë së pari një kronikë që ka të bëjë me Komitetin Zgjedhor, me Kuvendin Zgjedhor të Komitetit Olimpik të Kosovës. E mërkura 21 dhjetore do të sjellë kuvendin zgjedhor të Komitetit Olimpik të Kosovës, në të cilin për postin e të parë do të konkurrojë sërish presidenti i anëshëm Besim Hasani, i cili për kundër kandidat do të ketë gjyqtarin ndërkombëtar të Pingpongut Jeton Beqirin. Pikërisht kuvendin zgjedhor ka sjellur përçarjen e federatave te komisioni pavarës zgjedhor i dalur nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Federata e basketbollit të Kosovës ka kërkuar gjatë këtij muaji interpretim nga komisioni pavarës zgjedhor nëse kandidatura e Besim Hasanit për kryetar të KOK-ut është në kundërshtim me statutin e Komitetit Olimpik të Kosovës. FBK-ja në kërkesë kishte cituar një nën të statutit që thoshte se antari i KOK-ut të mos ketë kaluar kriminale. Në dokumentet e siguruar nga portalet në vend, shkruan se Besim Hasani është dënuar me 4 vite burgim për kesh përdorim të autorizimeve ekonomike. Fotja apo jo të drejtë, Hasani kërkon të drejtojë institucionin më të lartë në vend edhe pas 20 vitesh drejtimi. Kundër kandidati i tij, Jeton Beqiri, është gjyqtar ndërkombëtar i Pingpongut. 41-vjeçari është futur garës për postin më të lartë të Komitetit Olimpik me një biografi të pasur në arenën sportive. Si është kampion individual i Kosovës në Pingpong, kryetari i klubit Ahmet Hoxha, nënkryetari i Federatës së Pingpongut të Kosovës dhe për më tepër gjyqtar ndërkombëtar i Pingpongut. E kthejmë në studio, ka ordhur fundi epokës të Besim Hasanit? Nominimi im kushtrim nuk ka të bëj fare me epokën e Besim Hasanit. Vullneti i Federatës Pingpongut është i bazuar kryesisht në biografin time të pasur, në përvojën time ndërkombëtare, në kapacitetet e mia dhe besimin e përgjithshëm të bordit ekzekutiv. Pasi puna jonë në kuadrët të Federatës Pingpongut, duke qenë si federata e parë që është pranuar në arenën ndërkombëtare në vitin 2003 dhe pas shumë sukseseve edhe lokale edhe ndërkombëtare edhe regionale, është ardhur në një përfundim përbashkët, pasi puna jonë gjithmonë ka qenë grupore që nevojitet një frymë re, një alternativë re, persona me biografi dhe me eksperiencë të dëshmuar, qoftë në arenën kombëtare apo ndërkombëtare, në mënyrë që kjo t'i shërbej pikë së pari sportistit, komunitetit sportiv, trajnerëve, punëtorëve sportiv, dhe ashtu të zbashku të promovojmë më tutje olimpizmin, vlerat olimpike, lëvizjen olimpike dhe të ngrisim imazhin e këtij institucioni. E keni përkrahur edhe federata të tjera, sepse duan bajag i vota për situar? Po. Keni marrë mbështetje nga federata të tjera për vendimet që më kanë shtyrë të marr vendimin, ato kritere që më kanë shtyrë të marr vendimin final për të kandiduar për këtë post, përveç shtytjes nga kolegët e federatës, bordit ekzekutiv, përveç biografisë sime të pasur si në arenën, si në fushën sportive dhe profesionale, janë edhe parimet sportive
që të ofrojmë një frymë të re dhe të ngrisim nivelin e imazhit edhe më tutje. Federata e basketbol ka kërku që të rishikohet... Ndërsa, nëse mundem të kthehem tek federatat, unë e ditëve të fundit, kove të fundit, kriteri i dy që më ka shtytë marrë vendimin, është pikërisht elementet të cilat më kanë shtytë të besoj që Komiteti Olimpik nuk është ka performon në nivelin e duhur. Dhe takimet e mija këto ditëve të fundit me shumë komitetin sportiv, me shumë kryetarë federatash, më kanë ofru edhe informacione të shumëta që e shprejnë pak nacinë e tyne direkte për mos funksionimin e një institucioni olimpik si që është Komiteti Olimpik Kosovës. Dhe ju besoni se do t'i merrni ato vota nga ato federata që kanë pak nacinë me bordin e tanishëm të Kokut? Nuk është vetëm ato federata që kanë pak nacinë, janë edhe shumë faktor tjerë të cilet e vlerësojnë që një komitet olimpik si që është ky i Kosovës duhet të ngrit në një shkallë më të madhe nivelin e përgjësisë dhe logaridhanjes, demokracisë, transparencës, solidaritetit, që cilat janë principet fundamentale të qeverisjes mirë të një organizatë olimpike që është Koku. Është dashur mbledhni në shkrime për kandidatur? Jo, nominimet zyrtare... Apo vetëm ka ardhur nominimi nga federata, mjaftën? Po, nominimi formal është bërë në formën një formulari, një faqe të pranuar nga Komiteti Olimpik i Kosovës, në cilin federatat është dashtë përcaktohen dhe të nominojnë kandidatet e tyre për postën e presidentit, nën presidentit, antarët të bordit ekzekutiv, këshillit mbikëqyrës dhe arbitrajit sportiv të Kosovës. Në fakt, kjo formular edhe ka shkaktu shumë huti të shumë federata, sepse edhe si formular nuk ka qenë me kriteret qarta, me kriteret definume, dhe Komisioni Pavarës Zgjedhor në kuadër të Komitetit Olimpik ka hasë në, si pas informacionin, në shumë pyetje prej shumë federata dhe ju është leju shumë federata pastaj të bëjnë nominime shtesë sepse ka qenë i pakjarë deri në nivel. Ka postur nominime për kryetarë, ki fjallën, nga federata tjera? Në të gjitha këto poste që i përmenda. Për kryetarë, për nën kryetarë, për antarë të bordit, ka pas huti rreth, është përmendur gjinia, është përmendur pozita ku mund të kandidojnë, kështu që Komisioni Pavarës Zgjedhor, sa kam informacione, gjitha ato kërkesat e rëndësishme, i ka këthy asambles që ajo t'i shurtoj sepse nuk kanë pasur kriterë se si t'i formulojnë dhe si t'i finalizojnë ato nominime. Do t'i kthejmë sërish t'i komisioni. E keni mbështetjen e federatës futbollit dhe basketbollit se dy prej federata më të mëdhenë në vend? Tash nuk është atë shumë etike të përmendi ndoshta për krasit e mi direkt. Mirë po me sinceritetin më të madhë të them që nuk ka federat apo kryetar federatës me cilët jam takuar që nuk e kanë ofruar më bështetjen. Sepse, ne kemi biseduar haptas. Nuk është që bisedat e mija kanë qenë për të kërkuar votën. Bisedat e mija kanë qenë të drejtuara në qëllimet e mija humane, sportive, me interes të theksuar që t'i ofrojmë sportistit kushtet, t'i ofrojmë bështetje materiale, t'i ndrojmë legislacionin, t'i ndrojmë format e bashkëpunimit, sepse vetë kom qenë sportist dhe i di nevoja saksisht për së cilin sportist të Kosovës. Qka nuk ka bërë mirë si pas t'ju është Besim Hasani dhe rritani? Besim Hasani është një person që është dy dekada në Komitetin Olimpik. Besomni, ndoshta ka bërë shumë, ndoshta ka bërë pak, por mbrenda Komitetit Olimpik, për mua si sportist dhe delegat, ka qenë një institucion i bunkerizuar se i përket transparencës informacioneve. Dhe me thonë, për 20 vite me radhë, qoftë në website, qoftë në shkëmbimin e e-mailave mes federatës, ka shumë pak informacione, ka shumë pak komunikim. Është institucioni që duhet të i vendosë bazat dhe mire. Keni fjallën nga ona financiare transparencë? Në gjitha fushat, duke filluar nga udhëheqësia, do me thonë edhe vetë udhëheqëja është e pakjartë mrenda. Unë e kisha debat me Zotin Hasani dje dhe pardje në televizionet tjera
këtu dhe I kom përmend edhe direkt, domethën ai sot është me orar e konfirmoi që është punëtor me orar të plotë në kuadër të Komitetit Olimpik. Ai është edhe është në listë bagav. Është një nga veprimet që e thën automatikisht nenin e kartës olimpike numër 27. Sa nuk do të marrë rrogë? Si dhe nenin, si dhe statutin. Jo, është qartë edhe në kartën olimpike, por edhe në statutin e Komitetit Olimpik, që presidenti dhe secili antar I bordit nuk do të marrin pak dhe asnjë kompenzim për punën e tyre. Përveç, thuhet, përveç shpenzimeve që janë të arsyeshme për punët e tyre, do me thonë shpenzime logistike, ndoshta udhëtimet, derivatet, ushqimet, apo gjona tjera, po asë si. Por, zoti Hasani, në debatin këto ditë që kishim, e pranoj këtë gjë dhe unë e potencova që është kundër kartës olimpike. Dhe zoti Hasani është presidenti I Komitetit Olimpik dhe një nga përshkrimet apo detyrat e secilit president në botë të Komitetit Olimpik është të mbrojë kartën olimpike, është të mbrojë statutin. Ajo ishte... Ndoshta, zoti Hasani është e vërtet që punon, po ajo t'jep një pasqyrë që struktura organizative e komitetit nuk është si pas principeve më të mira. Ndoshta, zoti Hasani është ka e bën detyrën e sekretarit përgjithshëm. E kemi edhe një sekretar përgjithshëm edhe një sekretar teknik, edhe tash është pa qartë se si funksionon. Plan programi im do t'i definoj, do t'i saksoj qartë udhëheqjen dhe qeverisjen në një nivelin matnal, ndërsa menaxhimin edhe ekzekutimin në nivelin operativ do t'i definoj dhe do të ekzistoj procedurë dhe politikë mrenda kokë që do t'i definoj përgjithësitë së cilit. Ba. Do të kthehemi te komisioni I pavor I dal pikërisht nga Komiteti Olimpik I Kosovës, ku njëri nga antarët, Gens Fazlia, ka konstatuar se nuk ka të drejtë të rikandidohet Besim Hasani për shkak të atij vendimit për dënim me 4 vjet burgim. Besoni se ai ka të drejtë të kandidohet sërish apo jo? Keni kërkuar ju që diçka nga kjo cilësh konstatimi juaj për këtë? Po. Kjo është një temë që dy antarët të këtij komisioni konstatojnë se ai ka të drejtë, kurse një tjetër del kundër dhe thotë se nuk ka të drejtë. Po, ky është një informacion I dalur këtu ditë në portale. Është edhe një temë që e kemi prekur në debatet e kaluame dje dhe pardje në KTV dhe Klan. Sinqerisht, unë s'kam kërkuar asgjë nga komisioni rreth kësaj pike, sepse kjo pikë është dashtë të potencohet si që përmenda në fillim. Kriteret për nominim të delegatëve dhe çfarë do nominimi formal është dashtë të bëtë konform statutit. Zoti Hasani e potencoj këtë pikë dhe mundem me I transmitu fjallët e ti në debat, sepse une nuk më hynë këtë temë, ajo është qashtje Zotit Hasani, mirë po Zotit Hasani e përmendi që kjo gjë do të sqarohet shumë shpejt, sepse ka fillu të kërkoj nga organet kompetente të marë masat që të zbarkët. Por, une e them si jeton, dhe si kandidat I arshëm që statuti I Komitetit Olimpik Kosovës dhe karta olimpike do të respektohen maksimum. Do me thonë, nëse ne e kemi ndo një pik rreth antarësimit të delegatve dhe të nominurëve në organet e kokut, atëherë edhe formulari edhe komisionit zgjedhor do të kërkoj nga gjithë delegatët të dhëna apo elemente për të verifikuar formalitetet normative, juridike për pranimin apo shkarkimin e delegatve dhe formalizimin e kandidaturave. Është shumë e thjeshtë. Dhe keni paraqitur edhe programin olimpik 2016-2020. Keni ndarë në 6 pika, rishikimi planit strategjik, ngritja kapacitetet njerëzore, menaxhimi profesional, ndryshimi legjislacionit, sponsorizimi dhe financimi, komunikimi dhe transparenca të cilën e përmendet edhe më parë, themelimi Akademis Olimpike të Kosovës, promovimi I levizis olimpike dhe antidopingut, si dhe kartës olimpike. Do të kjo është plan programi juaj për 4 vjeqarin e arshëm? Po,
Ky plan program, unë e kam hartuar dhe përpilu me një seriozitet dhe me një kujdes të veçantë. Do një ekspert apo? Jo. Këtë e kam bërë personalisht vetëm. Javë të fundit, muajve të fundit, unë e kam studiuar libra, dokumentacion, kam krahasuar rreth 20 komitete olimpike botërore me përmasat tona. Jemi bazuar si, në komitete olimpike ndërkombëtare të tjera. Po, absolutisht. Se si ato janë reformuar, se si kanë qenë në gjendjen tonë, mirë po dokumentet dhe libra që i kom pasë si referencë për këtë program janë të institutit Memos me përkrahje të komitetit olimpik ndërkombëtar, por që i japin praktikat më të mira të mundshme për organizimin e tërësishëm një organizate olimpike si që është Komiteti Olimpik i Kosovës. Ky plan program po është bazuar në masë të madhe edhe për shkak të neglijencës dhe jo efikasitetit të Komiteti Olimpik i Kosovës, sepse po ti kishte këto elemente komiteti, me siguri ky program do të ishte ndryshe. Por nëse shikojmë bazamentin apo thelbin e programit, nuk ka asgjë çfarë të shpiket. Janë principe, janë informacione dhe veprime bazike për funksionimin e mirëfillt me një frymë olimpike, duke i respektuar principet fundamentale, si që thasht, llogaridhënies, përgjegjësisë, demokracisë, transparencës, solidaritetit. Këto janë elemente që e karakterizojnë një organizatë olimpike. Do ndalë të ndryshimi legislacionit, sponsorizimi dhe financimi. Se e këni parë përgjët? Tash nëse mundem të shtoj, programin e kom formuluar edhe duke u bazu në eksperiencën time 25 vjeqare kushtrim, në fushën sportive, edhe rreth 20 vite në atë profesionale. Kërësit të këmë një asër probleme, edhe jesë sportist. Po, por edhe në ato 20 vjeqare profesionale. Une mbi 25 vite mere me ping-pong, isha kampion individual ekipor, isha gjyqtar, në vitin 2004 në atë nivelin fillestar, simboli barë, ndërsa në vitin 2009 fitova simbolin e kaltër, titulli më i lartë i mundshëm. Në komunitet njife ma shumë për sukseset e mija në ndarin drejtësis, sepse kisha rezultate të bëjshme. Këtë vetë ishte për në lojrat olimpike. Po, ndava drejtësi në 7 kampionate botërore, në 8 evropiane, në kupën e botës, në US Open, World Tour Grand Finals, në gjarët më të mëdha të fund vitit, po ashtu edhe në Baku, lojrat e para evropiane, dhe lojrat olimpike rria 2016 që mbajtën këtë vit. Në këtu të më dy gjarët e fundit, nuk isha rastisht aty. Isha përshka këtë konfirmimit që une kisha mbëri normë olimpike për të nda drejtësi lojra olimpike. Dhe kjo u bë përshka në aktivitetit tim 10 vjeqar me dhonjën 26 provime më ndërkomtare me shkrim teorike, praktike. Pastaj, përveç kësaj, përshka këtyre suksese, tani jam antar i plot për 2 mandate resht në Unionin Evropian të ping-pongot në Komitetin e Gjyqtarëve dhe Arbitrave Suprem. Kam shumë obligime ndërkomtare, po një që vlen të përmendet edhe për publikun është këtu nga Prishtina, sot unë e bëj vlerësimi dhe selektimin final të gjithë gjyqtarëve për pian i delegoj ku do të ndajnë drejtsinë për një vit kalendarin krejt Evropën. Do me thonë, një nga funksionet. Ndërsa nga shtatori, po ashtu kam marrë dhe një funksion tjetër, atë arbitrit suprem të kualifikimeve të garave evropiane 2017, të cilin aktivitet nuk mund të bëjnë Kosovë, sepse duhet të jetë neutral arbitri suprem, po e bëjnë në vendet e tjera të Evropës. Ajo që më ka jep përvoj ma shumë, që më ka jep konfitu eksperiencë, është 10 vitet e fundit kam qenë antar i bordit ekzekutiv, aktualisht jam në nënkryetar i Federatës Ping-Pongut. Dhe këto 10 vite, pasi ne punojmë në formë ekipore, kemi bërë punë shkëlqyshme edhe në rafshën sportiv, po edhe atë ndërkomtar. Mund t'i përmendin do shta 3 që janë më të rëndësishme. Në vitin 2007, kemi hasur në telashe me Serbinë, ka refuzu pranimin tonë, pjesëmarin tonë në kampionatin evropian, dhe ndoshta për disa ditë e javë, kemi shkëmby letra dhe ankesa me ishkëshiltar të kryeministit Serb Koshtunica, dhe gjitha ato rezultuan me anulimin e kandidaturës Beogradit për organizimin e kampionatit botëror, dhe nga ajo ditë ata s'kanë mujtë të aplikojnë asë njëherë për të organizu. Vitin 2008, prap kishim negociata komplekse me Kinën dhe arritëm që dy javë pas Palës Pavarësisë të ngrisin flamurin në Kinën kampionatin botëror.
Do me thonë, ishte një sensacion ndërkombëtar, sepse gjithë gazetarët e akreditum nuk u përqendruan më në lojër, në ato, po u përqendruan në intervista me delegacionin tonë. Dhe në vitin 2010, ishte një vit pashtu i shkëlqyer në aspektin ndërkombëtar, së bashku me Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, një bashkëpunim i hatashëm, arritëm që të hymë në Moskë me pasaportat Republikës Kosovës, 13 pjesëmarrës zyrtar nga Kosova. Dhe kjo ishte një lobim dhe një diplomaci e koordinume mes meje si udhëhec i marrëdhënieve ndërkombëtare, Komitet Olimpik Ndërkombëtar, të cilët lëshuan për pas pasaportat të Kosovës edhe nga një konfirmim e fotën e se cilit antarë të Kosovës dhe të nënshkruar vullosur nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar në bashkëpunim me Federatën Ndërkombëtare Ping-Pongut. Këto ishin disa... Një pikës tre ndryshimi legislacionit, sponsorizimi dhe financimi. Se këni parkët? Të kjo pikë kushtrim, është shumë me rëndësi që imazhi i kokut, si që përmenda në fillim, të ngritet në nivelin e duhur dhe të kemi një partneritet më të sportiv, më të qëndrushëm me autoritetet qeveritare. Normalisht ne duhet të mbrojmë kartën olimpike, statutin e Komitetit Olimpik, mos ketë interferime politike, mos ketë gjana që karta olimpike nuk e lejon. Mirë po, në përvojën time, që nga pas lufta e këndej, si cili ministër, si cila qeveri, jo që ka tentu të bëjë interferime ose të ndërhyjë në kartën olimpike si mas principe, po ka qenë partner i denjë i ngritjes nivellit sportit në gjitha fushat, qoftë materialet, qoftë infrastrukturës, kështu që ne këtë imazh dhe këtë bashkëpunim duhet sinqerisht ta ngrisim, ta bëjmë një partneritet dhe të kategorizojmë sportistët, të shiqojmë mënyrat e financimit, të shiqojmë mënyrat e ndihmës atletëve dhe pasi të përfundojnë karrierën në formë pensione, të bëjmë nivelizimin dhe grupimin e sporteve olimpike dhe jo olimpike, që gjitha këto veprime të ndikojnë në kualitetin e sportit dhe po ashtu në infrastrukturë. Te kjo pik, sa i përket po ashtu ligjin e sponsorizimit, duhet të fuqizojmë sa më parë në mënyrë që të kemë. Litë të qëmë për ligjin për sponsorizim, për endin për kemi. Një pik në këtë shtyllë, në plan programin tim, parashef që të shqyqohet mundësia financimit për hershëm të Komitetit Olimpik Kosovës, edhe këtë prap e parashef, qoftë me autoritetet qeveritare, qoftë me autoritetet private, ta bëjmë në formë të partneritetit publiko-privat, ku do të definohej gjithë shka rrëth ngritjes infrastrukturës dhe funksionimit. Po ashtu kam parapar që shembul të vendeve tjera është që të futet një taks shumë e vogël, 0.1% në pagat e gjithë punëtorve të Kosovës, që ajo shumë të grumbullohet në një llogari, jo të Komitetit Olimpik, po një llogari të një komiteti trepalsh, Komitet Olimpik, Qeveri dhe Autoritetet Lokale, dhe që ajo të shërbej ekskluzivisht për infrastrukturën sportive që ta shqitutje duhet të bëtë vetëm si mas standardeve ndërkomtare, sepse kur të kemi infrastrukturën ndërkomtare, do të kemi nxarje sportive ndërkomtare, dhe ato automatikisht do të shtojnë të hyrat me ardhjën e delegacioneve të huja, me grumbullimin e simpatizantëve, shikuzve, dhe gjitha këto e rrisin mirëqenjen dhe mënyrën e financimit të sportit. Po ashtu, toks veçantë kam para po edhe në produktet e alkoholit, duhanit, derivate, apo telefonisë celulare. Do me thonë, janë gjitha elemente që nuk e prekin shtresën e ullët edhe të mesme të popullatës. Kemi themelimi Akademisë Olimpike të Kosovës. Do të themelojmë një këshill profesional duke identifikuar kuadrat personat më meritorë sportiv dhe intelektual. Na shpjegoni pak më shumë. Çka keni para portë bën në Akademi Olimpike të Kosovës? Një nga aktivitetet që parashifet me kartën olimpike kushtrim, është se cili komitet kombëtar të themeloj në kuadrat e komitetit edhe Akademinë Olimpike të Kosovës. Akademia Olimpike e Kosovës duhet të merret me nivelin akademik të lëvizjes olimpike. Ne kemi nevojë në Kosovë të promovojmë lëvizjen olimpike dhe olimpizmin në gjitha sferat. Mos harrojmë sporti, olimpizmi, lëvizjat olimpike dhe në gjitha vlera që i shërbejnë jo vetëm sportit dhe sportistëve, po edhe shtetit tonë. Është ambasadori më i mirë sot
të deportohet dhe të përfaqësohet në të gjitha vendet e botës dhe sidomos në ato që nuk e ka njoftur ende shtetin tonë. Çfarë është paramendu? Është paramendu që hajde një herë për gjithmonë të mbledhim trurin sportiv, jo vetëm sportiv, hajde edhe intelektual, hajde t'i bëjmë bashkë edhe të shohim se çfarë mund të themelojmë këtë akademi dhe të marrim hapa që të ecim përpara drejt sukseseve në të ardhmen. Pse mos kemi Akademi Olimpike, sot kemi Vlera Olimpike në Kosovë. Është shteti më i ri dhe e arta më e linda është ajo që e solli medaljen e art. Është trajneri i saj Toni Kuka me një përvojë hatashme olimpike. Do me thonë, pse ne të mos mbledhim këtë potencial olimpik i cili do të siguroj, do të monitoroj promovimin e olimpizmit. Çfarë kam para parë, do me thonë, kjo akademi do të duhej të udhëheshte organizimet dhe asistimin e institucionet sportive në organizimin e konferencave, seminareve, debateve, ligjëratave, duke pasur përvojën tash olimpike, pse mos të bëjë edhe përgatitjen e tërësishme edukative, sociale, psikologjike të delegacioneve tona kur do të marrin pjesë në lojrat e ardhshme olimpike, qoftë ato Tokyo 2020 apo tjera. Të merret me promovimin e materiale, botimin dhe shpërndarjen atyre, do të thonë informimin e popullatës dhe të rinjve, të shohin si mundësi e prosperimit tyne edhe me fushën e sportit. Kryesisht, qëllimet e AOK do të ishin që të zhvilloj programe atraktive, kreative për inkuadrimin e fëmijëve në sport, pavarësisht moshës, nivelit dhe aftësive. Edhe programe ndryshme edukative, duke përfshirë edhe programe specifike për edukimin e mësuesve. Pastaj, pse mos të dizajnojmë dhe krijojmë maskotën e simbole unike të komitetit me drejta autoriale, të bëjmë format të ndryshme të marketingu, të nxitjes së të hyra, dhe të gjitha në dobi të sportistëve atyre që pretendojnë për normë olimpike dhe shpresave tona olimpike. Për shpresat olimpike, pikërisht bursa do të vazhdojnë t'jepën nëse ju zgjilleni, president? Bursat olimpike për shpresat, për sportistët e rinë, se qepën në tani nga 150 euro, si ka qënë? Po, unë do të tentoj, edhe programi... Se do të rritën ato në... Po, programi e më kushtrim është i bazum... Se nuk po e shë që... është i bazum në një punë ekipore. Do me thonë, nuk është veç unë, po gjithmonë në të kaluarën kemë punu në formë ekipore dhe kemë arritë rezultatet bashkarisht. Kështu që unë e presë, nëse do zgjedhëm, do marë besimin e delegatve, unë e po shpresoj të bashkëpunoj me një frym sportive, me antarët e gjithë antarët e bordit ekzekutiv. Ta mamë se një ekip sportiv, kur si cili bën qëndron pra njëri tjetrit, angazhot për tjetrin, dedikon besnikërin, kështu që në atë raste edhe pret që do të kesh njëjtë mbështetje nga gjithë. Sigurisht nëse zgjilleni president, ndryshon edhe bordi atër. Do të vinë edhe emra tjerë në bordin e Komitetit Olimpik. E tash, përcaktimi i tyre do të varet prej delegatëve. Pasi presidenti do të mund të nominoj tre prej tyre, ndërsa të tjere do të zgjedhen prej asamblez zgjedhore dhe prej delegatëve. Ti këthem të këbursat, sepse kujtoj shatë në cilën pike e kom një program veçant, e kom të këndryshimi legislacionit, sponsorimi dhe financimi. Une së bashku me ekipin tim, jo vetëm që do të vazhdojmë kontinuitetin e shpëndarës bursa, po me kategorizimin e tyre, ne mendojmë atë partneritetin me autoritetet qeverise, qëndrore dhe lokale, që ta dyfishojmë edhe të jetë një loj konkurence për të gjithë sportistët në qytetet e tyre. Do të bëjmë një program me merisi, ku do të përfshime dhe konkurencen dhe do të jetë atraktive që rinia të merret me sport dhe të mbri kriteret të caktuara për të arritur deri tek bursa olimpike. Deri në 2020-ën kanë vetë janë 4 vjet deri të marrin pjesë në lojrat e ardhshme olimpike. Keni si synim të dërgoni më shumë sportistë në lojrat olimpike 2020? Më shumë se sa që kishim në Brazil, pra në Tokyo. Të pak në të shkojmë më shumë me normë të fituar dhe jo vetëm me ftesë nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Po, mund t'ja dalim të cilin më shumë sportist pas 4 vitesh? Realisht nëse e themi
sportistët tanë që ne kanë përfaqësuar në Rio, ishte merit pikësëpare e tyre, e dedikimi tyre dhe trajnerve tyre dhe federatave, sepse Komiteti Olimpik nuk ka qenë në gjendje të bëj të pamundurën. Mirë po, këto 4 vitet e arshme, do të ketë kohë, dhe unë e besoj në angazhimin e sinqert timin dhe gjithë antarëve të bordit ekzekutiv që të punojmë. I gjithë programi është i bazuar në ngritjen e infrastrukturës, kushtrim në mirëqenjen e tyre, në ngritjen e niveleve menaxhuese profesionale, në trajnimin në kualitet, trajnimin e trajnerve, ngritjen e kualitetit tyre, në zhvillimin e sportit për femrat, sportit për të gjithë, një pike veçantësh dhe ngritja e cilësisë të mjekësisë sportive, duke bërë diagnostifikimin e matjet e testimet e ndryshme për talentet të rinj. Por unë e besoj që nëse ne punojmë fuqishëm, ne do t'ju ndihmojmë, do t'ju lehtësojmë infrastrukturën dhe kushtet që sportistët tanë të kulmojnë. Është një vit olimpik 4 vjeçar dhe qëllimi pjesëmarrja në lojra olimpike është obligative për ne dhe do të bëjmë çmos që këtë numër të arrisim. Krejt kjo do varet nga angazhimet tona për mi ofru një ambient të sigurt dhe me normë dhe me kushte spaku minimale ndërkombëtare ku do të mund të praktikojnë dhe të ndeshen, të zhvillojnë gara ndërkombëtare dhe të rriten e të ngriten. Kjo besoj që do të ndodhë dhe do të ketë më shumë garus nga Kosova me normë olimpike se që kishte në Rio. Shpresojmë të ketë do të matë medalje sillora vendit tonë. Do të mbeten e gjyqtor edhe më të utin e së zgjidhen i president? Jo, kushtrim. Nuk e alejën këtë. Jo, kushtrim. Unë e kam bria ciklin 10 vjeqar të ndare së drejtsis dhe kam garuar në të gjitha garat botrore dhe kam bria dhe normën olimpike, kam përfunduar dhe lojrat olimpike. Unë e karierën e gjyqtarit kam përfunduar me përfundimin e lojrave olimpike. Unë e mundem të bëj atë, mirë po jam tërhekur dhe kam angazhime tjera nga Unioni Evropian, atë arbitri suprem. Do me dhënë ta shretutje, nëse nuk do zgjidhem president, unë do mbikëqyr punën e gjyqtarëve evropian në garat evropiane. Por nuk do të ndaj drejtsin. Përqendrimi jem më tutje do tjetë në nënkryetari Federatës Pingpongut të Kosovës, si antari bordit dhe në zhvillimin e kapaciteteve të reja. Të mërkurën, së në fitore bindëse? Da e zotë të asoni? Të mërkurën, do hymë në garë, do mundohem delegatëve t'ju për aqes një alternativ të re, një frym të re, një vullnet të ri, dhe unë besoj që popullë ju në delegatë tonë, momentin kur ata bindën që kanë bazë, kanë një alternativ të re, dhe fitoj një besim, unë besoj që ndryshimi është i letë edhe këtë këne. Diska për fund? Për fund, kisha dashtur që edhe kjo kuvend zgjedhor, edhe kjo asamblejë zgjedhore të kaloj në frymën sportive, në frymën e olimpizmit, për të miren e olimpizmit. Falënderi shumë që qithësante dhe suksese në kuvendit zgjedhor Komitetit Olimpik Kosovës. Falënderi shumë, kushtrim ishte kënaqësi. Ndoshta herë në ardhshëm i ftojmë si president. Shpresojmë. Falënderi shumë. Shkojmë një blok të shkurtër të marketingut për të rikthyer me kronika tjera.